Pavarësisht ditëve të nxehta, besimtarët musliman kaluan një muaj të madhërisëm me sakrifica dhe adhurim ndaj Zotit. Muaji i Ramazanit, një nga ngjarjet më të rëndësishme për besimtarët musliman, emocionet e të cilit vazhdojnë ende. Shoqata kulturore Gruaja ka shpallur fituesit e konkursit të mbar kombëtar për esen më të bukur, kushtuar natës së kadrit. 10 vajza ju bashkuan këtij konkursi për të shprehur ndjenjat e tyre përmes botës shpirtërore, duke u frymëzuar nga jetet kuranore. Por jurini ishte mjaft e vështirë të përzgjidhje fituesit, pasi eset ishin vërtet cilësore dhe të punuara me mjaft kujdes. Paraqitja ishte e nivelit mbimesatar, i parë nga këndvështrimi si specialiste gjuhësore, por edhe nga këndvështrimi i kolegës tjetër të juris. Jam shumë e kënaqur për faktin se niveli i paraqitjes ishte shumë i lartë. Gjithashtu falenderoj shoqatën Gruaj, e cila mundëson në organizime të tilla që të përshfaqen dhe të përkrahen talente të reja, duke mbështetur dhe me çmime që janë materialisht të konsiderueshme. Kryetaria juris Meriem Lumi, që vlerësoi eset nga pikpamja teologjike, u shpreh me bindje se të gjitha vajzat kishin arritur të kapnin thilbin e kësaj nate, që ka një vlerë më të madhe se 1000 muaj. Me thënë drejtë, ishte shumë e vështirë, sepse vajzat kishin dhënë maksimumin e tyre, si nga ana fetare, pashtu edhe nga ana letrare. Të gjitha pothuajse kishin përmendur dobit e kësaj nate, ndjenjat që ndjen personi këtë natë, ishin me të vërtetë shumë për tyre, ishin shumë prekse, pra nuk mjaftoi vetëm një herë të lexoj, por se dy edhe tre herë gjithashtu, edhe disa për tyre ishin edhe fituese tona, por se edhe ato që nuk fituan, kishte shumë për tyre, pra që ishin mjaft të mira, por se çmimet ishin të kufizuara. E kishin paraqitur mjaft mirë edhe argumentet, sepse baza e cila un kam gjykuar nga anatologjike ishte që të kishin përmendur ajetet kryesore të natës së kadrit në një hadith që është mjaft prekës, pashtu edhe duaja që është apostafate për këtë natë, që është Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. O Allah, ti je falës, fal dhe më fal mua. Pra, kjo është duaja kryesore që profeti Muhammed sallallahu alajhi wasallam ka këshilluar Aishën që ta përmendi më shumë në këtë natë madhështore, dhe shumica e vajzave pra e kishin përmendur këtë gjë, dhe këto ishin gjërat kryesore që un kam gjykuar pra mbi to. Fituesi të çmimeve inkurajuese u shpallën Jehon Sulejmani nga Kosova, Mirsada Krasniqi nga Shqipëria dhe Arbëria Abdushi nga Dibra, ndërsa me çmimin e tretë u nderua Sara Fahem me profesion mësuese gjuhë letërsie dhe kritike letrare. E kush më mirë se ajo e kupton rëndësinë e këtij konkursi, në të cilin mori pjesë me kënaqësinë më të madhe. Ndihem shumë e kënaqur, shumë e gëzuar, ka kap emocioni pavarësisht, do me thonë se elhamdulillah unë jam mësuese gjuhë letërsie dhe në përgjithësi jam e fushës së letërsisë, po kur futesh në një konkurs, emocionet bëjnë veten edhe ju falenderoj përzemërsisht, ishte një pjesëmarrje që mua ndoshta më jep një inicim për të vazhduar edhe për më tepër, ndoshta pse jo, pak, do me thonë ti grumbulloj për të bërë ndoshta një botim në të ardhmen me krijimet e mia. Duke marr parasysh, do me thonë ato ndjesitë që kam si besimtare, atëherë më erdhi, do me thonë frymëzimi dhe unë ndjeva shumë rehat gjatë procesit të shkrimit. Do me thonë, letërsia bërit vetëm, por kënaqësia shpirtërore, aq më shumë që u realizua gjatë muajit bekuar të Ramazanit, bërit vetëm që unë do me thonë të isha ndoshta e frymëzuar dhe ndoshta të vinin ato mendime thjesht dhe lehtë, do me thonë për t'i hedhur në letër. Çmimin e dytë e mori Valbona Brahja, një vajzë e re, por mjaft e talentuar, e cila përveç se një besimtare devotshme, ka edhe aftësi mjaft të mira shprehëse, çka e ndihmoi në realizimin e esës së saj. Atëherë ishte një njoftim përmes internetit, rastësisht e pash, ishte muaj Ramazan dhe natyrisht është moment kur ngritja shpirtërore është goxha e lartë dhe me kënaqësi mora pjesë. Po, poezia, eseja janë gjithmonë aty për shpreh botën, pasi gjithë ne ndjejmë dhe kjo është një mënyrë për ta shprehur. Ajo përgjithësi ishte domethënë një shkrim ku dhon të shpreh atë çfarë ndjej, atë çfarë mendoj dhe kur këto gjëra vlerësohen, atëherë normalisht vjen shumë mirë. Vendi i parë për esen më të mirë ju akordua poetes Marieta Qurumi. Ngarkesa dhe angazhimet e shumta gjatë muajit të Ramazanit nuk e kanë penguar as pak të marrë pjesë në këtë konkurs. E pranon se nuk është impenjuar së tepërmi për realizimin e kësaj eseje, por kur fjalët burojnë nga shpirti i një poeteje, gjithçka duket edhe më e bukur.
ndihem emocionuar dhe me shumë dashuri për këto motrat e shoqatës, gruaja që punojnë pa lodhur, që nxisin, stimulojnë krijuesit të ri dhe brezat e ndryshëm, sepse ato nuk fokusohen vetëm në shkrimë, në letërsi, në shumë fusha. Ndihem me shumë dashuri për to. Më shumë se sa emocionuar për çmimin apo vendin e parë, më shumë ndihem me shumë dashuri për to. Zoti ju shpërblet, them me gjithë zemër dhe u ashtoft të mirat pafund. Në një moment kur futem në internet, më vjen tamam si dhurat njoftimi, nxitoni, bëni pjesë e konkursit, edhe në atë moment e kam shkruar të gjithë për një herë dhe nuk kam pasur askohë që ta korrektoj. Direkt e shkrova, e dërgova dhe pastaj mbrapa thash po si se pash një herë. E ndjej veten në thonjza të lëdhatuar nga shoqata e gruaja, sepse shoqata e gruaja më ka mbështetur në nismat e mia, në shkrimet e mia, në botimet e mia, pafund falënderuese, vetëm Zoti u shpërbleft. Mes emocioneve dhe lotove, Marieta interpreton me mjaft ndjenjë disa reshta nga eseja që e bëri fituese të këtij konkursi, duke depërtuar thellë në zemrat e vajzave dhe grave të pranishme. I lart i bujari, që na nxori nga errësira në dritë, një natë të veçantë na zbriti. Një natë sa një mi muaj, një natë sa një mi rrahje, një natë sa një mi pendime. U zhyt njeriu më katar në dëshpërim për atë që punoi. Nuk gjeti rrugdalje, nuk diti zemër zgjidhje. Vendosi kokën në prehrin e pendimit dhe ai rrug pa fund drite nëpërmjet natës i bekuar i ofroi. Një natë e fshehur në 10.100 më të mirë të vitit. Një natë që nxiti maratonën e kërkimit të saj nëpërmjet adhurimit të pandalshëm të Zotit, të vetmit që meriton adhurimin gjatë gjithë Ramazanit, veçanërisht në pjesën e fundit të tij. Ajo është nata kur adhuruesit në qiell dhe në tokë përulen krijuesit në sejdë, i zgjasin duar drejt atij, që ndryshe nga çdo ekzistencë tjetër, mërzitet nëse krijesat nuk i luten. Është nata kur duhet të llogarisësh vetveten para se të llogaritesh. Nata kur duhet të dorëzosh të fshehtat e shpirtit para se të nxirren. Nata kur duhet të merresh vetëm dhe vetëm me veten tënde. Dhe nëse dëshiron të merresh me të tjerë, atëherë në pragun e kësaj porte mirësie thëriti ata, ashtu si paqë dhënësi na ka porositur. Veftoi ata në rrugën e Zotit tënd. Pas ndarjes së çmimeve, për të pranishmet u mbajt edhe një koktejl, ku vajzat kaluan momente të këndshme mes bisedash dhe diskutimesh rreth eseve pjesëmarrëse në këtë konkurs.